Të nderuar shikues, përshëndetje, jeni me edicionin e lajmeve të orës 12 këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Në minutat në vazhdim ju sjellim informacionet kryesore të ditës. Qeveria e Kosovës miratoi projekt ligji mbi sy sigurimet shëndetësore të propozuar nga Ministri i Shëndetësisë Arben Bitia. Projekt ligji më pas do t'i dërgohet Kuvendit të Kosovës për votim. Kryeministri Albin Kurti e cilësoi si hap të shumë të rëndësishëm marrjen e këtij vendimi, kurse Ministri i Shëndetësisë Arben Bitia paraprakisht e paraqiti atë para kabinetit qeveritar. Ligji për sigurim shëndetësor do të kontribuojë në ruajtjen dhe përparimin e shëndetit e së këndemi edhe në mirëqenjen e gjithë njerëzve që jetojnë në Kosovë, duke ulur varfrin dhe pabarazit e shkaktuara nga shpenzimet shëndetësore. Ky projekt ligj është hapi themelor drejt krijimit të sigurimeve shëndetësore në vendin tonë. Ky proces është i pakthyeshëm dhe si tillë po e nisim sot këtu në këtë mbledhje. Me këtë nismë themelohet fondi i sigurimit të detyrueshëm shëndetësor i Republikës së Kosovës. Për herë të parë, përcaktohen rregullat për listën e bardhave të rimbursueshme që do të transformojë rrënjësisht mbështetjen që shteti jep për qytetarët e veçanërisht për ata që vuajnë nga sëmundjet. Me këtë projekt ligj, po rregullohen edhe çështjet e mbledhjes e kontributeve nga qytetarët për fondin e sigurimeve, dhe këto kontribute do të jenë një nga burimet e rëndësishme të financimit të shëndetësisë në të ardhmen e afërt. Kështu, buxheti që ndahet për shëndetësinë do të shtohet edhe kontributi i secilit prej nesh nga të hyrat personale. Më pas ishte Ministri i Shëndetësisë Arben Bitia, në cilin në konferencë për medje, shpjegoi në pika të shkurtra se si është përcaktuar se do të funksionoj projekt ligji për kontributet për sigurime shëndetësore. Ky projekt ligj është hapi themelor drejt krijimit të sigurimeve shëndetësore në vend. Ky natyrisht është një proces tashmë i pakthyeshëm dhe si tillë po e nisim nga sot, nga mbledhja e qeverisë. Me këtë nisë, pra, do të themelohet fondi i sigurimit të detyrueshëm shëndetësor të Republikës së Kosovës. Me këtë projekt ligj, po rregullohen shumë gjëra, po rregullohen edhe çështjes e mbledhjes së kontributeve për qytetarët për fondin e sigurimeve shëndetësore nga qytetarët, fakt, dhe këto kontribute do të jenë një nga burimet e rëndësishme shtesë të financimit të shëndetësisë në të ardhmen e vendit. Po ashtu, për herë të parë, përcaktohen edhe rregullat për listën e bardhave të rimbursueshme që do të transformojë rrënjësisht mbështetjen që shteti jep për qytetarët e veçanërisht për ata që vuajnë nga sëmundjet. Në këtë mbledhje të qeverisë u votua edhe propozim vendimi për caktimin e pagës minimale. Kryeministri Albin Kurti tha se niveli i ri i saj do të jetë 2 euro për orë punë të rregullt apo 350 euro bruto në muaj me orar të plot. Kurti u shpreh se me ligjin e ri paga minimale do të jetë liruar nga tatimi, teksa rikujtoi se kjo është rritja e dytë gjatë mandatit të tij. Paraqitjen e projekt ligjit e bëri ministri Ekuran Murati, i cili më pas edhe u votua nga kabineti qeveritar. Rritja e pagës minimale, si pas Ministrit Murati, hynë në fuqin nga data 1 tetor. Do të miratojmë një nivel tjetër që reflekton zhvillimet e këtyre dy viteve dhe realitetin në shoqëri. Niveli i ri i pagës minimale do të jetë 2 euro për orë pune të rregullt, apo 350 euro bruto në muaj për punë me orar të plot. Kjo pagë minimale e re do të prek mbi 150.000 të punësuar të cilët punojnë me paga më të ulta se 350 euro në muaj. Ne sot po e vendosim nivelin prej 2 euro për orë pune të rregullt, e që kur përkthehet për një vend pune me orar të plot, është ekuivalent me 350 euro në muaj. Normalisht që paga minimale e përcaktuar sot do të hyjë në fuqi si pas propozim vendimit që nga data 1 tetor, në mënyrë që për spaku një muaj të japim kohë edhe bizneseve dhe organizatave tjera që të përshtasin, bëjnë përshtatjet e nevojshme, dhe që nga muajit tetor tutje, pra do të preken mëse 150.000 të punësuar kryesisht në sektorin privat, pra të cilët janë nën këtë nivel. Gjithsesi, si qeveri,
edhe si Ministri e Financave, bashkë me institucionet varëse, që është Administrata Tatimore e Kosovës dhe Inspektorati Punës, do të sigurohemi që ligji, por edhe vendimi për rritjen e pagës minimale të zbatohet. Ju faleminderit. E në konferencë të veçantë për medje, Ministri i Financave dhe Transfereve Hevuran Murati dha më tepër sqarime në lidhje me miratimin e propozim vendimit për caktimin e pagës minimale. Është një vendim që më në fund, pra adreson problemin e rritjes e pagës minimale që e kishim për mëse një dekadë, dhe kësisoj pra është një hap tutje drejt rritjes e mirëqenjes. Në kuadër të vendimeve tjera, gjithashtu kishim edhe të shqyrtimin e dy nismave, që kjo është tepër e rëndësishme saj përket ambientit dhe parafrimit ton me standardet e bashkimit evropian saj përket ruajtjes e ambientit, pra kishim shqyrtimin e dy nismave për fillimin e negocimit të dy granteve që në total pra kapin vlerën e mbi 10 milion eurove, pra bëhet fjalë për kompaninë e menaxhimit të deponive të Kosovës, që është grant pra që përfitohet nga KfW, apo Banka Zhvillimore Gjermane. Pra në të dyja rastet, shuma totale të i kalon lirën prej 10 milion euro, janë mjetë e grant që do të vije në dispozicion qoftë për përmirësimin e proceseve dhe efikasitetit të kompanisë, apo edhe për investime në zonën e rajonit pra të pejës për deponin atje. Gjithsesi kishte edhe vendime tjera nga Ministri të Linjes, dhe si në çdo mbledhje tjetër të qeverisë, pra çdo herë synimi ynë është që si ta bëjmë jetën më të lehtë për qytetarët, si ta bëjmë më të mirë dhe të rrisim nivelin e punës. Paraprakisht, kryeministri Kurti u bëri një rezume të investimeve e vendimeve të fundit si për rinovim të klinikave e ndarjen në shtesave për fëmijë. A i foli edhe për takimit e fundit me zyrtarit e NATO-s dhe CIS, duke shtuar se ka angazhim të përbashkët për siguri. Kryeministri foli edhe për vizitat e shumta. Mes tyre, ndihmës sekretari për gjithshëm për operacione i NATO-s, një delegacion danez i Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës, e gjithashtu edhe dy ministrat e jashtëm nga vende anëtare të NATO-s. Kurti u shpres se po punohet për hapjen e urës mbi Ibër dhe shtoi se liria e lëvizjes është e drejtë themelore për Kosovën, por edhe BE-n. Teksa rikujtoi një vjetorin e sulmit terrorist në Banjc, ku vra një polic i Kosovës nga grupi terrorist nga Serbia, kryeministri Kurti tha se ky vend vazhdon të mos e dorëzoj krye kriminelin Radojčić. Prandaj, kryeministri tha se në takimit e tij në SBA kërkoi që Serbia të mbahet përgjegjëse dhe t'i bëhet presion për bashkëpunim me drejtsinë. Në këtë mbledhje, u miratua dhe kërkesa ministres së punëve të jashtme dhe diasporës Donika Gërvalla, që afati për regjistrim të diasporës të shtyje deri me datën 31 dhjetor të këtij viti. Pas mbylljes së postës ilegale të Serbisë që vepronte në 4 komunat në veri të Kosovës, sot do të hapet ajo e Republikës së Kosovës. Në Mitrovicën e Veriut, ky filial i postës së Kosovës do të jetë funksional pasim datën 5 gusht, policia Kosovës mbylli ato serbe. Së shpejti pritet që posta Kosovës të hapë zyra edhe në komunat e tjera në veri të vendit. Ministri i Punëve të Brendshme Gjelal Cveçla deklaroi se nënshkroi udhëzimin administrativ për trajnimin dhe certifikimin e minandesësve. Tha se kjo bëhet me kërkesë të Trepçës për rritje të kapaciteteve nxjerrëse të xehës në minierën e Stantërgut. Sipas tij, qeveria do të ndërmarrë hapat e nevojshëm që ndërmarrja të zhvillohet. Ndërmarrja Trepça shpalli gjendje të jashtëzakonshme. Në vendimin e siguruar nga Radio Televizioni Kosovës, shkruan se kjo bëhet për mungesë të aktivitetit nga data 10 korrik deri me data 15 gusht. Menaxhimenti deklaron se ka pasur humbje të mëdha në prodhim e fitim. Me këtë vendim, për 3 muajt në vijim pezullohen edhe pushimet vjetore të planifikuara. Të nderuar shikues, ishte kjo tëra që kishim përgatitur për këtë edicion të lajmeve, sigurisht për këto dhe informacionet më të reja, do të informoheni në edicionin e orës 13. Ne ju falenderojmë për vëmendjen, mirë pamshim.